Asha për i përgjithshëm kushtet e fare. Edhe këtë. Se dy vite testohet për më futin listën kombëtare. Nuk mund të importohet. Lerni me pika të shkurta, të bëjnë një prezentim të shkurta. Ka pa një përvënesë. Një. Ne kemi këtu veshë më shifra, se është kjo. Qëfar varieteti është, të marim veshë më fund? Varieteti speciale, nuk kemë gjithë patate nuk fund të më qëpsi. Edhe qipsi për e teknologjinë, qëfar e të dush? Por ata dhe dolim nore. Por ata dhe dolim nore. Lokra të parë shumë i mështrejë. Edhe... Logaritet që janë rrëzë 2000 montorë që janë të lidhore me këtë dhe pëntari dhe përmes festovës organizojnë dhe pëntari në këmire ekonomike. Është një kompanie cila ka rritë që ka përcepja 10% në eksportit produkteve dhe vetat në tregjet shumë transishme regionale, evropiane dhe jashtë tregut evropiane. Informum që edhe një rak ka filluar eksportit i produkteve vipës. Është pashtu një firme cilë është tatim paguse regut e Kosovës dhe kontribuse shumë e rëndësishme bugjetit të publikës e Kosovës, për shka dhe falenderojmë në regullësi edhe në kontributin që poja përforcimin e bugjetit Republikës Kosovës. Dhe pashtu mbetemi Bozhli që ne të përmbyllim pakon fiskalit 2 në mënyrë që të kryojmë kushte të barabarta të afarizmit gjitha kompanive tona, të tila si që është kjo kompani dhe kompanit e tjera, dhe të përkrahim përmes qeverisë Republikës Kosovës edhe prodhimin e biopatateve, që është filluar këtu, është një iniciativë shumë e rëndësishme, është një potencial i rëndësishëm i eksportit, për natyrisht se ka nevojë që përkrahet përmes qeverisë Republikës Kosovës, Ministrisë Buqësisë dhe formave tjera për cilat ne do të merem i vesh në qeveri. Të besoj që shumë shpet, pas me studojime që vesh këm kryjë në qeveri, do të marëm vendimin dhe pasaj Ministrit për kase, për të arshina të masë a i që fuse në përshinë. Dhe presim që në pakun të fiskale dhe disa lëndë para që nuk mund prodhohen Kosovë, që nuk mund prodhohen për Kosovë, dhe thëtë të hjekin nga taksa dhe ne nuk përkërkojmë kërgjitit e vetëm të jemë barabart në prodhusit në rajon dhe ma gjerë. Të i falenderue, pakos nëmër një fiskale, kompania Pestova ka 2 tregje të reja në BE, sepse jenë 2 faktorë, do dhe të është faktori kualitet dhe qmim. Dhe ne, lefësirat që i kemi marrë nga qeveria me pakoni, kemi pas mundësi që ta ullim qmimin për atë sa është konkurus, dhe ta shemi prezent në tregun e BE-së, në rajon, po dhe tregun e tretë në Irak dhe në gjithë.